Debati ashpër i uli Romeo, je lojtari më i dobët te Kaka për Frika. Një debati ashpër ka ndodhur sot në shtëpi mes Julit dhe Romeos, ku Juli hodhi disa akuza të rënda ndaj Romeos, duke quajtur atë si lojtarin më të dobët ndonjëherë në historinë e Big Brother. Ku Juli e akuzoi Romeon se po thur plane me të tjerët, por që Romeo u shpreh se Juli është një lojtar frikacak. Juli tha Romeos se po bën plane me Ilnisën që ta fusë atë mes çifteve, por që diçka e tillë është mohuar nga Romeo. Po ti je lojtari më i dobët të gjitha kohërave, i tha Juli Romeos, i cili u përgjigj. Të Kaka për Frika plak, ndërsa Juli i kërkoi atij që mos ta fusin në mes çifteve. Ja një pjesë e debatit. Juli. Po ti e di debatin bën sikur se di. Francesca. Nuk e di në gjithë qënë. Juli. Po ti e lojtari më i dobët të gjitha kohërave. Ju po bëni plane që të më fusni mua në lidhen tuaj. Romeo. Kush ne? Juli. Ti dhe Ilnisa. Romeo. Unë me Ilnisën të bëj plane për ty. Juli. Ha, e bët planin. Romeo. Unë dhe Ilnisa. Të Kaka për Frika plak. Juli. Mua më Kaka për Frika. Ty të Kaka për Frika nga unë njëri se bën plane me Ilnisën. Romeo. Mos më bëj mua sikur si din gjerat. Mos është frytëzë. Juli. E ke përdor viktimin për të thënë që u fut mes çifteve, jo të lënë vel me mua. Romeo. E ke bërë këtë viktim, more. Juli. Kjo është skena jote. Mua mos më fusni më tek marrëdhënia e çiftit.